vrasje makabre si në për filma. 5 persona të veshur me të zeza dhe me maska në fytyrë kanë hyrë në lokal dhe kanë shtënë drejt 2 personave tashmë të vdekur. Prokuroria publike thotë se të gjitha provat materiale të siguruara dhe të mbledhura nga vendngjarja në objekti hotelerik ku u ndodhi vrasja janë dorëzuar për ekspertizë. Me një protokoll publik dhe një tjetër sekret, vendi do të përballet me alarmet për bomba, që tashmë me muaj të tërë ka paralizuar procesin mësimor në vend. Ministri Arsimi Tjeton Shaqiri theksoi se me udhëzimet e reja zbatohen eksperiencat më të mira nga vende të tjera lidhur me përballjen me alarmet e rreme për bomba nëpër shkolla. Gjermania dëshiron të mirëpres vendet e Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian sa më shpejt që të jetë mundur, tha të martën kancelari gjerman Olaf Scholz në një konferencë të përbashkët për media në Berlin me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Shefi NATO Jens Stoltenberg tha se mirëpret qasjen konstruktive nga Kosova dhe Serbia në dialogun që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian dhe theksoi se tani është një rast historik për të arritur paqe të qëndrueshme. Një qëndrim të tillë ka dhe ambasadori francez në Prishtinë.